Dosja e 613 kg kokainët të cilën të pandehur janë Arbor Cekaj, Donaldo Lushaj, Armando Pezaku do të vazhdoj me gjykim të shkurtuar. Dhe në këtë mënyrë në rast të një dënimi, Arbor Cekaj, pronari i kompanins Arbor Garden, do të profitoj ullje në një të tretën e dënimit. Arbër që i i pronari kompanisë Arbri Garde në kontenjerët e bananeve ku u gjetën në 613 kg kokain, ka kërkuar gjukim të shkurtuar në gjukatën e krimeve të rënda. Edhe dy të pandehurit e tjerë, Donaldo Lushaj dhe Armando Pezaku, kanë kërkuar në gjukatë të procedohen me gjukim të shkurtuar. Progrori që është dhe Servin Kondili ka deklaruar se Arbër Qekaj kështë e si që eksportimin e drogës nga Kolumbia në Shqipëri, ndërsa Donaldo Lushaj dhe Armando Pezaku janë përzjedhur prej Qekajt për transportin e kokainës. Në përmjet dy avokatve të ti, qeka ka mëhuar akuzat e ngritura nga përguria e krimeve të rënda. Si pas avokatve, kompania e ti kishte porositur banane dhe ato kishin ardhur të certifikuar asit të pastra nga Kolumbia. Si pas avokatit, kontenjerët duhet të ishin kontroluar pas e a të dilte nga magazina për të parë destinacionin fundor, ku do të shkonte lënda narkotike, ndërsa ndërhyrja e policis me urdhur të prokuris ka prishur aksionin duke lënë burë personat të pafajshëm. Mbrojtësit e qekajt, kërkua një mas më të letë sigurie, cila nuk u pra shënua nga gjukata, Arbër Qeka i shpronari kompanis Arby Garden në kontenjeret e së cilës bashkë me pananet u zbulua dhe kokaina i gjithashtu, sa si a mëj madhe e ka kapur e kësaj lëndë e narkotike. Në pranga është menagjeri Donat Lushaj dhe Armando Pezaku, shofiri i kamionit që transportoj kontenjerët me banane dhe kokain të rritë magazinave të Arbor Garden në Maminas, ku është viduaj gjithashtu dhe operacioni arestimit nga policia, që zbuloj kokainan me vlerë 180 milion euro, që ka ju shpal në kërkim dhu arestua disa muaj më vonë në Gjermani, e cila e ekstradoj në Shqipri me 19 shtatorë.